Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi nuk është një problematik partijake kjo, është institucionale e shtetit shqiptar. Po, shumë e drejt Bled, për te problemeve me diasporën dhe kryesisht me Greqinë, të cilat i evidentuam me zonjën Topalli edhe përpara pak minutash në konferencën e sotme për shtyp, ku ka një fluks ardhjesh të votave të pazakon deri diku nga Greqia, duhet thënë, se fluks që nuk ka ndodhur ditë dhe javët e fundit, por është grumbulluar dhe përqendruar tashmë, përtej kësaj ka problematika të shtuara të tjera. Shkoptim fluks Nuri pasi duhet ta lidh. Kemi kërkuar dhe kemi ngritur zërin publikisht, por edhe zyrtarisht me shkresat depozituara në KQZ, për të cilat ende nuk kemi përgjigje. Problem mbetet aktualisht, po themi, dublimi i disa emrave në listat e zgjedhësve, të cilët ne i kemi evidentuar dhe nuk na kanë ardhur ende përgjigje zyrtare nga ana e KQZ se çfarë po bëhet me këtë problem. A janë pastruar listat nga dublimet, pra nga personat që janë të regjistruar në diasporë, dhe normalisht me ligj dhe me kod zgjedhor duhet të jenë të përjashtuar nga lista e votimit brenda vendit, por që figurojnë ende disa persona që sot ka ende persona që kanë emrin në të dy listat. Nuri, më qëndro pak, lutem. Po më thua që personat të cilët janë regjistruar në diasporë dhe mund të kenë hedhur votën atje, mund të kenë votuar me anë të zarfit, figurojnë ende në listat zgjedhore në njësi të ndryshme, qofshin këto në Tiranë apo në qarqe të tjera?